Lavdi Zotit jemi bashkë përsëri. Jemi këtu për të adhuruar Zotin patjetër, për të dëgjuar nga fjala e Tij, për të bërë atë që është më e mira realisht për një njeri i cili beson. Dua të sjell para jush një personazh biblik që ndonjëherë e harrojmë, por është një personazh shumë i njohur. Emri i tij është David. Edhe Bibla e prezanton Davidin në fakt që adoleshent e deri në ditën e vdekjes. E kur e sheh jetën e Davidit, të duket vetvetja ndonjëherë aty brenda. E dini, Davidi është ai personazh në Bibël i cili ka shkruar pothuajse gjysmat e psalmeve, edhe të bën të mendosh se sa shumë fliste me Zotin ky njeri. Domethënë, kur Zoti thoshte që ky ishte një njeri sipas zemrës së Zotit, e përshkruante të tillë sepse ky ishte një njeri që komunikonte me Zotin. Ky ishte një njeri që e çonte zërin tek Zoti. Kishte çfarë kishte, ky ja drejtonte Zotit, kishte një shqetësim, ja drejtonte Zotit. Kishte një gëzim, falenderonte Zotin. Për çdo gjë shkonte tek Zoti. E ne duhet marrim shembull nga një njeri si Davidi, që ishte njeri si ne, me mish, me gjak, ama që kishte një lidhje të veçantë me Perëndin. Ne këtë lidhje na dha Jezus Krishti nëpërmjet gjakut të Tij. U bë ndërmjetës për ne me Perëndin atë, që ne të kemi lidhje të drejtë për drejtë me të. Atëherë, pse të mos ta çojmë zërin tonë tek Perëndi? Pse të mos ta çojmë zërin tonë dhe të adhurojmë me gjithë zemrën tonë, t'i lëmë të gjitha ato që kemi që na shqetësojnë për një çast, e të shkojmë te Perëndia, t'i këndojmë atij me gjithë zemrën, sepse ai e meriton.
Edhe atëherë kur nuk duket që ka ndonjë rrugë në fund, ndodhesh në ndonjë tunel, nuk e di sa prej jush kanë qenë në ndonjë tunel. Edhe duket ndonjëherë sikur s'ka fund ai tuneli, sikur është një rrugë pa fund, por atje në fund ka dritë. Për ne si besimtar, kjo dritë është Jezus Krishti. Ai është rruga jon, ai është ai që na prin në dritë, sepse ai është drita e vërtetë, kështu shkruan në Bibël. Në të ne kemi jetë. Zoti do të bëj zën e ti të buçar, dhe ti do të kesh një këngë për na. Heja tek mali I Zotit, shilavdit dhe madhështit, është I madhi yt o Izrael, I madhi yt o Izrael, zëri ti buqet, fuqin e fjalës vet, I madhi yt o Izrael.
të sot dhe ku do mbretëron. Zoti ynë është Zot Në mes të errësirës ai dritën krijoi. Zoti ynë është Zot Është si ai që me dicmat e do. Zoti ynë është Zot Spret me gjithë forcë kur të rasi mozos. Zoti ynë është Zot Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Shpres fjala jote për kombin ton. Zoti ynë është Zot Fuqia e Zotit shpëtim është për ne. Zoti ynë është Zot Njës duan pasuri, por në kryq ne shikoj. Zoti ynë është Zot Për trashëgimin e të humbrit kërkoj. Zoti ynë është Zot Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin mbretëror, nga lartësitë me urtësi, dashuri fuqi. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin. Zoti ynë është Zot bestin. Por Perëndia bot në shumë e derë, sa da pirë në vetëm lidur, që t'vinde midis nesh, me kushto që në Jezusin do të besoj, nuk do të mbas, por jetën e përjetshme do të fitoj. Ebi Zoti Jezus në dha jetë e re, na shiroj nga mëkati, në kryq kur vdiq për ne, por jo Zotin ton, dekes ma të dot, pas rriti dëshurin gjallë, dhe Jezusi jeton sot. Ton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi jeton, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi jeton. Jezusi është i gjallë dhe jeton në lartësi, pushteti dhe lavdia i përkatshëm me çapti, me pranatit Perëndim mbi çdo gjë mbretëron. Për ne ka pra dashuria po na fton, pra të lëm çdo gjë mbrapa dhe të shkojmë para ti, të jetojmë bashkë me të nga përjetësi janë përjetësi. Pra kushdo që në Krishtin e ringjallur beson, të kremtoj bashkë me mua se Jezusi sot jeton. Jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi jeton, jeton Jezusi me ne, jeton Jezusi me ne,
teksa I dëgjon këto fjalë, nuk mundet që zemra jote të mos gufoj nga brenda. Kujtohet Jobi që I thot Zotit, po më çajt zemra. Aq I ngazëllyer ishte në praninë e Zotit ai. E dinte ai se kush ishte Zoti përpara tij. Prandaj teksa dëgjojmë të tilla këngë që thot Zoti jeton, Jezusi jeton. A mund të japim atij një falënderim? Aty ku je, të ngresh zërin, edhe ti thuash Zot faleminderit për këtë gjë në jetën time. Po nisim një pak. Zot faleminderit që më ke dhënë jetën edhe jetoj. Ti kush tjetër? Kush të doj? Jemi një familje, po. Jetën e përjetshme. Aleluja. Po. Ashtu është. Jemi një Zotit për fëmijët tanë. Amen. Po, ti kush tjetër? Mos I ndaloni falënderimet. Ati I takojnë të gjitha falënderimet. Po. Ne nuk kemi më pranga. Po, vazhdoni. Po. Amen. Amen. Po. Po, nuk ka plane aq të përsosura që mund të krahason. Po Daniel. Bi. Po. Hire madhështor. Hire madhështor. Lavdi Zotit. Si thot palje, thot për çdo gjë falenderoni para të Zotit. E dinte palje që kur ti falenderon, thjesht ti je mirënjohës atij që ka dhënë gjithçka për ty. Le ti këndojmë atij. Ai do të mbaj barët tona. Nuk më lë kolona. Besnikërinë e tij ai është besnik. Amen. Okej, mirë po e lë kitarën atëherë. Hajde vazhdojmë të falenderojmë. Amen. S'është dikush tjetër? Po. Ashtu është, ku mund të shkojmë larg për nëse tire. Patë. Mos harruam ndonjë? Ja, pas ka një dorë atje. Në rrugët e ti. Kemi Zotin mbarën tënde. Sikur të kisha krahët si një pëllu, do fluturoja larg për të gjetur preje. Ja, do të ikja larg, do të qëndroja në shkretë të tij, do të shpejtoja për të gjetur një stret nga ere furishme dhe nga fortuna. Hyn me Zotin barën tënde, dhe ai do të të mbajë.
për të gjetur preje. Ja, do të ikja larg, dhe do të qëndroja në shkretë të ti. Do të shpejtoja për të gjetur një strehë nga ere furishme dhe nga fortuna. Jemi Zotin barën të lehtë, dhe ai do të të mbajë. Nuk do të lejoj që i drejti të lëkune. Jemi Zotin barën të lehtë, dhe ai do të të mbajë. Nuk do të lejoj që i drejti të lëkune. Amen. Një mund të ulemi, është koha e ofrimeve, nëse vëllezërit mund të bëhen gati. Kjo kohë është për antarët e kishës. Nuk e di, nëse kishim dikë që ishte për herë të parë sot në kishë dhe nuk patëm mundësi ta mirëprisnim dikush që është për herë të parë në kishë. Shpirti ti që dritën do. Faleminderit, faleminderit, faleminderit Zot, faleminderit.
Faleminderit Zot, faleminderit o Zot. Faleminderit, faleminderit Zot, faleminderit o Zot. Amen. Forma më gjatë e shprehjes mirë se keni ardhur si është. Sa mirë që keni ardhur. Ha? Dinit? Nuk se bëhet në klasën e 3, të 4, ja. Po bëj shaka. Falenderoj Zotit që na jep hir, na jep mundësi të lidhemi së bashku. Këtë është një kohë e vështirë. Më shkuan dhe një vëlla në Amerikë, besimtar, krishterë, shqiptar. Tu jemi në një kohë shumë të vështirë, ta duket sikur është një luftë e vërtet, njerëzit janë ndarë në dy kampe, qoftë për gjëra politike, por për gjëra frymërore gjithashtu. Edhe ne gjithashtu jemi në një kohë të vështirë këtu. Edhe vërtet kemi nevojë të mbajmë në lutje, shërbim, të mbajmë një tjetër që të kemi një ecje të bukur, ashtu që pëlqen Zotit. Sot do të shikojmë për shërbimin e Ungjillit, si të jemi ungjilltar efektiv. Në shohim një histori nga Gjyqtarët kapitulli 3, një histori të veçantë që Zoti ka vendosur jatën e vjetër. Gjyqtarët sidomos kanë mjaft histori të tilla. Do të shikojmë për Ehudin. Besoj se e mbani mend, po t'i kujtohet Ehudi, besoj se e mbani mend historinë e tij. Por do shikojmë ca xhevahire, sa gjëra të fshehura atje në fjalën e Perëndis që na drejtojnë ne te kjo gjë, se si të jemi një shërbëtor efektiv i Ungjillit. Që të bëjmë atë që Zoti pret prej nesh, edhe Zoti na përdori në jetën tonë. Le të shkojmë para Zotit në lutje së pari, më pas të vazhdojmë. Atë dashur Perëndi, falenderit Zot për këtë privilegj që kemi sot Perëndi, që të jemi të tutur Zot. Zot Perëndi, ti na ke thirrur Zot, jo vetëm që të gëzojmë bekimet e prezencës tënde Zot, por gjithashtu edhe të bëhemi pjesë e punës që ti ke Zot. Lutem Zot na ndryshosh. Lutem Zot na fuqisosh, lutem Zot Perëndi që të na mësosh Perëndi. Le të jetë fryma yt tani Perëndi që na drejton në fjalën tënde Zot. Të lidhe fort zemrën tonë me këshillën tënde Zot që ta bëjmë atë. Në emrin të Jezusit lutemi. Amen. Amen. Do të shikojmë kryesisht nga vargjet 12 deri në vargjet 21 sot. Megjithatë unë kisha dëshirë ta lexojmë gjithë kapitullin, nuk është shumë i gjatë. Shikojmë edhe pak kontekstin e historisë tonë. Shkoa kur Izraeli filloi të largohet nga Perëndia dhe Perëndia kujdesej për Izraelin, siguronte shlirimtar dhe mes tyre ishte Ehudi, një prej tyre. Le të shikojmë pra Gjyqtarët kapitulli 3, lexojmë nga vargu i parë deri në vargun 30. Këto janë kombet që Zoti la me qëllim që me anë të tyre të vinte në provë Izraelin, domethënë tërë ata që nuk kishin njohur luftrat e Kananit. Kjo kishte si qëllim të vetëm t'u bënte të njohur dhe t'u mësonte bijve të Izraelit luftën, të paktën atyre që nuk e kishin njohur më parë. 5 princat e Filistejve, tërë Kananejt, Sidonitët dhe Hivejt, që banonin në malin e Libanit, nga mali i Baal Hermonit deri në hyrje të Hamathit. Këto kombe u lanë për të vënë në provë Izraelin, për të parë nëse do t'i bindeshin urdhrimeve që Zoti u kishte dhënë etreve të tyre me anë të Mojsiut. Kështu bijtë e Izraelit banuan në mes të Kananejve, Hitejve, Amorejve dhe Perezejve, Hivejve dhe të Jebusejve. U martuan me bijat e tyre dhe u dhanë bijat e veta për gra bijve të tyre, dhe u shërbyen perëndive të tyre. Kështu bijtë e Izraelit bën atë që është e keqe në sytë e Zotit, e harruan Zotin perëndinë e tyre dhe i shërbyen Baalit dhe Asheroth. Prandaj zemrimi i Zotit u ndes kundër Izraelit dhe i dorëzoi në duart e Kushan-Rishathaimit për 8 vjet me radhë. Pastaj bijtë e Izraelit i klitën Zotit dhe Zoti u dha atyre një shlirimtar, Othnielin, birin e Kenazit, vëllai i vogël i Kalebit. Dhe ky i shiroi. Fryma e Zotit ishte mbi të dhe ai ishte gjyqtari i Izraelit. Doli për të luftuar dhe Zoti i dha në dorë Kushan-Rishathaimin, mbretin e Mesopotamisë, dhe dorë atij që e fuqishme kundër Kushan-Rishathaimit. Vendi pati paqe për 40 vjet me radhë, pastaj Othnieli, biri i Kenazit, vdiq. Por bijtë e Izraelit filluan përsëri të bëjnë atë që është e keqe në sytë e Zotit. Atëherë Zoti e bëri të fortë Eglonin, mbretin e Moabit, kundër Izraelit, sepse ata kishin bërë atë që ishte e keqe në sytë e Zotit. Egloni mblodhi rreth vetes bijtë e Amonit dhe Amaleku u nis e mundi Izraelin, e pushtoi qytetin e palmave. Kështu bijtë e Izraelit u bën shërbëtor të Eglonit, mbretit të Moabit, për 18 vjet. Por bijtë e Izraelit i klitën Zotit dhe Zoti u dha atyre një shlirimtar, Ehudin, birin e Gerit, Benjaminitin, që ishte mëngjarash. Bijtë e Izraelit i dërguan nëpërmjet tij haraqin e tyre Eglonit, mbretit të Moabit.
Ehudi bëri një shpatë me 2 tehe, të gjatë 1 kubit, e ngjeshej në brez poshtë veshjes në krahun e djathtë. Pastaj i çoi haraqin e Eglonit, mbretit të Moabit, që ishte njëri shumë i trash. Dhe kur mbaroi paraqitja e haraqit, ai ktheu në shtëpi njerëzit që kishin sjellë haraqin. Por ai vet, nga vendi i judëve pranë Gilgalit, u kthye prapa dhe tha: "O mbret, kam diçka që dua të them, fsheu razi." Mbreti tha: "Heshni." Dhe të gjithë ata që e shoqëronin dolën jashtë. Atëherë Ehudi ju ofroi mbretit, që ishte ulur vetëm në fresk në sallën lart. Ehudi tha: "Kam një fjalë për të thënë nga ana e Zotit." Kështu mbreti u ngrit nga froni i tij. Atëherë Ehudi zgjati dorën e majt, nxori shpatë nga krahu i djathtë dhe ja futi në bark. Edhe doreza e shpatës u fut pas presës dhe djami u mbyll pas presës, sepse ai nuk e tërhoqi shpatën nga barku i mbretit dhe zorët e tij dolën jashtë. Pastaj Ehudi doli në portik dhe mbylli me çelës dyert e sallës së sipërme. Kur doli, erdhën shërbëtorët për të parë dhe ja, dyert e sallës së sipërme ishin mbyllur me çelës. Kështu ata thanë: "Me siguri ai bën nevojën e tij në dhomën e sallës së freskët." Dhe pritën aq sa e ndjen veten të shushatër. Por duke qenë se nuk po hapishin portat e sallës, ata morën çelësin dhe e hapën, dhe ja zotëria e tyre rinte shtrirë në tokë. Ai kishte vdekur. Ndërsa ata nguronin, Ehudi pati kohë të ikte, kaloi me ata në vendin e judëve dhe shpëtoi duke arritur në Seira. Me të arritur ira Boris në krahun malor të Efraimit dhe bitë Izraelit zbritën bashkë me të nga krahina malore. Dhe ai u vu në kryet e tyre. Dhe u tha atyre: "Ejani pas meje, sepse Zoti ju ka dhënë në dorë Moabitët, armiqtë tuaj." Ata zbritën pas tij, zun vati Jordani që çoi në Moab, dhe nuk lanë të kaloj asnjëri. Në atë kohë mund rreth 10.000 Moabit, të gjithë të fortë dhe trima. Nuk shpëtoi as edhe një. Kështu atë ditë Moabi u poshtrua nga dora e Izraelit dhe vendi pati paqe 80 vjet me radhë. Histori shumë e veçantë. Ne jemi thyrur prej Zotit në shërbimin e ungjillit. Dhe është një shërbim që krahasohet me një luftë. Edhe është një luftë frymërore. Ehudi është një shërimtar, është një luftëtar. E shikojmë atë që ai vepron me shpatë, edhe ai vret mbretin e Moabitit dhe më pastaj vret Moabitët. Edhe ne jemi thyrur prej Zotit në luftën e tij, është një luftë frymërore. 2 Korintë kapitulli Te 2 Korintë kapitulli 10 nuk e pas kam hedhur në ekran. 2 Korintë kapitulli 10 Bibla na tregon që ne jemi thyrur që të luftojmë në luftë frymërore dhe jo sipas mishit. Thot 2 Korintë 10 vargu 3 deri në 5 thot sepse edhe pse ecim në mish nuk luftojmë sipas mishit, sepse armët e luftës sonë nuk janë mishërore, por të fuqishme në Perëndin për të shkatruar fortesat, që të shkatrojmë mendimet dhe çdo lartësi që ngrihet kundër njohjes së Perëndisë dhe të bëjmë rob çdo mendim që të bindin Krishtit. Lufta jonë është në shërbimin e ungjillit ndaj njerëzve, që njerëzit të binden ungjillit. Dhe duke u bindur ungjillit, të binden planit të Perëndisë që ka për ta, sepse janë në rebelim larg Perëndisë. 2 Timoteu kapitulli 2 na thotë që ne duhet jemi një ushtar i mirë i Jezus Krishtit, një që nuk gatrohet me gjërat e kësaj jete, por i shërben Zotit vet, i shërben Perëndisë, një ushtar i mirë. Edhe ne jemi thyrur që të shërbejmë me anë të ungjillit. Le të shikojmë tani cilësitë, do të shikojmë 3 gjëra sot, do të shikojmë cilësitë e ungjilltarit, do të shikojmë gjendjen e të humbrit, më pas do të shikojmë se si Zoti ka një fjalë për ne. Ka një fjalë për të humbrit, por gjithashtu ka dhe një fjalë për ne. Ai ka një lajm për shpëtimin. Ai që ndan ungjillin, shërbëtori i ungjillit ka një lajm për shpëtimin. Shikojmë që historia fillon me Perëndin. Ehudi është ai thjesht që përdoret nga Perëndia. Po është Perëndia që ka në kontroll gjërat, është ai që vepron. Ai lejon që të vuajnë në sundimin e Eglonit mbretit të Moabit, por gjithashtu në kohën e vet ai siguron një shlirimtar kur dëgjon thirrjen e popullit të tij. Thot Perëndia siguron një shlirimtar për Izraelin në vargun 15, Ehudin. Ai është ai që vepron, është ai që fuqizon, është ai që përdor. Perëndia e bëri Ehudin një shlirimtar për ta. Edhe Perëndia na ka dhënë ne një shërbim të çlirimit të njerëzve. Te 2 Korintë kapitulli 5, vargu që treguam pak më parë, Bibla na tregon se si ne jemi thirrur nga Perëndia që të pajtojmë njerëzit me Perëndin. Njerëzit janë armiq të Perëndisë. Ehudi këtu është kur në një armiku të popullit të Izraelit, edhe qëllimi i tij është ta shkatrojë ata. Por qëllimi i Perëndisë nuk është të shkatrojë njerëzit. Kur Jezusi u tundua nga dishepujt që të shkatronte fshatrat që nuk i bindeshin atij, edhe nuk e nderonin atë, ai thotë Biri i njeriu nuk erdhi për të gjykuar botën, por erdhi që njerëzit të shpëtohen me anë të tij. Perëndia na ka dhënë një shërbim
që është shërbim pajtimi, që pajton njerëzit armiq të Perëndis me Perëndin. Të gjitha janë nga Perëndia, thot Pali, që na pajtojnë me veten e Tij përmes Jezusit Krishtit dhe na dha shërbimin e pajtimit. Sepse Perëndia ishte në Krishtin duke pajtuar botën me veten e Tij, pa u llogaritur atyre fajt e tyre dhe vurin në ne si shërbes fjalën e pajtimit. Jemi pra ambasador të Krishtit, sikurse Perëndia ju lutej nëpërmjet nesh, ju lutemi në vend të Krishtit, pajtohuni me Perëndin. Qëllimi i Perëndisë është të pajtojë njerëzit dhe na ka bërë ne pjesë të shërbimit të Tij. Na ka besuar në këtë lajm të mrekullueshëm, që të shpengojmë njerëzit. 2 Timoteu kapitulli 2 tregon se si është gjendja e njeriu që është larg Perëndisë. Thot duke i mësuar me zemërbutësi kundërshtarët, thot me shpresë se Perëndia u jep atyre të pendohen, që të njohin të vërtetën dhe të vinë vetë jashtë nga laku i djallit që i ka zënë robër për vullnetin e tij. Njerëzit janë në skllavërinë e mëkatit, në skllavërinë e djallit. Edhe Perëndia do t'i shirojë ata, na ka thirrur në këtë shërbim. Një ungjitar efektiv është në shërbimin e ungjillit. Nuk është në një shërbim tjetër. Nuk katrohet me gjërat e kësaj bote. Zoti kur e thriti Palin tha, unë të kam caktuar tha që të shkosh ti nxjerrësh nga pushteti i errësirës njerëzit, kombet, që të vinë te Perëndia, të marrin faljen e mëkateve. Edhe Zoti na ka lënë ne të njëjtën stafet. Apostulli Paul thotë më ndiqni mua ashtu siç ndjek Jezusi. Zoti na ka lënë të njëjtin amanet, të njëjtën porosinë që të sjellim njerëzit e Perëndia me anë të ungjillit. Le të kujtojmë që kjo është puna e Perëndisë. Është ai që dërgon, është ai që fuqizon, por puna e Perëndisë është shërbimi i pajtimit. Edhe nëse ndonjëherë ngatrohemi, harrohemi, jemi të shkujdesur, Perëndia për këtë punë na ka lënë në këtë botë. Gjërat që mblidhen në këtë botë një ditë do konsumohen. Le të mos heqim fokusin, por ta mbajmë të shërbimi i ungjillit. Shërbëtori efektiv merret me ungjillin e Perëndisë, shërben ungjillin e Perëndisë, ai është i dorëzuar tek Zoti. Bibla na thotë që Ehudi ishte një mëngjarash. Tani për dikë që është në luftë, mund të mos ketë shumë ndryshim fakti që është mëngjarash dhe mbase lufton mjaftueshëm. Por dua të theksoj këtu diçka. Ne të gjithë jemi të ndryshëm. E ndonjëherë ato që na bëjnë ne të ndryshëm janë dobësitë tona. Ehudi ishte plotësisht i dorëzuar te Perëndia. Edhe Perëndia e përdori atë. Edhe Perëndia do të bëjë të njëjtën gjë nëpërmjet nesh. Që në ato specifika që kemi, se jemi të ndryshëm nga njëri tjetri. Zoti na përdori në atë gjë që ne kemi ndryshe, na përdori për ungjillin. Që njerëzit mund të njohin Zotin, të njohin atë si shpëtimtar. Apostulli Paul thotë që unë do kënaqem, do gëzohem, do mburrem në dobësitë e mia sepse fuqia e Perëndisë shtohet, rritet. Në dobësitë. Edhe Perëndia do që ne të kemi të njëjtën qëndrim. Donjëherë jemi të dekurajuar edhe humbasim perspektivën e Zotit për gjërat e ndryshme që kemi ne si veçori. Dikush mund të ketë një problem me shëndetin, dikush mund të ketë problem me diçka tjetër, por Perëndia nuk do që ne të shikojmë këto gjëra me sytë e njerëzit, por të shikojmë me sytë e Perëndisë. Edhe sa histori, nëse kemi pak kohë besim, sa histori kemi dëgjuar, kemi lexuar në fjalën e Perëndisë apo në jetën e përditshme të njerëzve që ishin të kufizuar, por Perëndia është i madh. Perëndia që është në ne është shumë i madh se sa kufizimi. Ai mund të bëj shumë. Pyetja është sa e dorëzojmë veten ne tek Perëndia. Sa e dorëzohemi në atij që të na përdori, edhe në dobësitë tona. Që ato që njerëzit mund të i përdorin për të na gjykuar, Perëndia t'i kthej ato për lavdinë e tij. Për të shpërndarur ungjillin, për të përdorur atë për lavdinë e tij. Një shërbëtor efektiv është i qëllimshëm. Ai planifikon, edhe ai ndjek, edhe vepron sipas asaj që ka në mendje. Ehudi në historinë tonë shkoi për të çuar dhurata mbretit. Po Bibla na tregon që ai bëri një shpatë të vogël, një kurbit, shpatë të shkurtër me 2 tehe. Bëri një shpatë. Nuk ishte e rastësishme. Ai ishte kundër një populli dhe një mbreti që i sundonte ata. Më thënë, nuk planifikonte që të bënte luftë me ata. Rastësisht. Ose sipas u gdhi një ditë e tha, do bëj luftë me ata. Ai ishte i dorëzuar te Perëndia. Perëndia lëvizi zemrën e tij. Edhe ai vendosi si qëllim do të bënte diçka. Ishte i vetëdijshëm për këtë gjë. Nuk e mori rastësisht shpatën.
Ai planifikoi për fitore dhe Zoti e përdori atë dhe i dha fitore. I dha fitore atit, i dha fitore Izraelit. Edhe përlëvdoi emrin e Perëndis, sepse dëgjoi popullin e tij dhe ai tregoi besnikërinë ndaj popullit të tij. Ai ishte shumë larg vendit të rahatis e Ehudi, nuk qëndroi në shtëpi Ehudi. Por ishte aty ku donte të ishte, të takonte mbretin e Moabit. Të ndante aty një fjalë që kishte nga Zoti për të. Edhe fjala që kishte ishte gjykimi ndaj Zotit për të. Pyetja është, a jemi ne plot mendje, plot fokus për të ndarë Ungjillin, për të planifikuar, duke qëndruar nutje, po duke planifikuar se si të drejtojmë një bisedë me njerëzit tek Ungjilli, si të vend të takojmë njerëzit për të ndarë Ungjillin. Donjëherë jemi përtatëse dhe gjejmë si justifikimin, po kur të dalë biseda tek Ungjilli. E di çfarë, njeriu nuk do të shërbejë Perëndis. Mishi nuk do të shërbejë Perëndis. Kur ne ja lëm rastësisë, nuk ndodh kjo gjë. Ehudi ishte i fokusuar, ai donte të bënte këtë gjë, edhe e bëri. Emri Ehud do të thotë, do t'i jap lavdi. Dhe një kuptim tjetër i emrit është bashkim i pandashëm. Ajo si shikoj unë shumë. Në mendjen e Ehudit, është ai do që t'i japi lavdi Perëndis. Edhe kjo gjë që ai ka në mendje për t'i dhënë lavdi Perëndis, nuk ndahet nga mendja e tij. Është gjithmonë me të. Ai është i fokusuar te kjo gjë, t'i japi lavdi Perëndis. Edhe kur dikush është i fokusuar te diçka, ai do veprojë në atë drejtim. Do të planifikojë, do të përgatitet, do të veprojë, do të korrë fitore, do të përmbushë vullnetin e Perëndis. A jemi ne të tillë? A shikojmë në situatat, a shikojmë në ditën, mesin e ditës, fundin e ditës, gjithmonë me këtë perspektivë, se si Zoti na përdori, se si t'japim lavdi Perëndis në çdo gjë? Apo lidhet vetëm me orarin që vim në kish, edhe nuk e di, kohën që do bëjmë dishepullëzimin me dikë? A është kështu gjithë ditën mendja jonë që duam t'japim lavdi Perëndis? Ky është kuptimi i emrit, t'japësh lavdi Perëndis, edhe këtë gjë e bën gjithkohë, nuk ndahet, nuk largohet nga ai. Kjo dëshirë e zemrës së tij. Te 1 Korinzë kapitulli 10, Bibla thotë, pra nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë tjetër, të gjitha ti bëni për lavdinë e Perëndis. Mos u bëni pengesë as për judej, as për grek, as për kishën e Perëndis, sikurse edhe unë vetë përpiqem të pëlqej të gjithëve në gjithçka. Nuk kërkoj përfitimin tim, por atë të shumëve që të shpëtohen. Fjala e fundit e këtij pasazhi tregon qëllimin që ka pali. E ka në veten e vet, do që edhe ata ta kenë Korintasit. Edhe kjo është ajo gjëja që do të japi lavdi Perëndis. Nëse nuk është fokuset e kjo, atëherë ata mund të bëhen shkak pengese për judejnë grekët apo kishën e Perëndis. Kërkoj, thot, këtë gjë, thot, për të gjithë, që ata të përfitojnë. Pali është i fokusuar, e ka këtë gjë objektiv në jetën e tij të përditshme. Që t'jap lavdi Perëndis duke pasur një sjellje të denjë me qëllim që njerëzit të dëgjojnë Ungjillin dhe të shpëtohen. Kështu ishte Ehudi. Nuk largohej nga mendja e tij që t'japi lavdi Perëndis. Le të jemi të tillë. Një punëtor që është i fokusuar është ai që ka fryt, ka rezultat në punën e tij. Një njerëz që është i shpërqendruar, i fokusuar, nuk jep rezultat. Dorsa ndonjëherë edhe prish më shumë se sa të ndreqim. Le të jemi të tillë, të fokusuar në shërbimin e Zotit. Ai është i përgatitur. Bibla thotë që ai krijoi një shpatë me 2 tehe. Ai u sigurua që ajo shpatë do ta bënte mirë punën e vet. Dhe e shikojmë që shpata depërton thellë në trupin e mbretit. Edhe Bibla na kujton që fjala e Perëndis është si një shpatë me 2 tehe. Efesian kapitulli 6 thotë, merrni për krenarë shpëtimit dhe shpatën e frymës, që është fjala e Perëndis. Hebrejnë 4, sepse fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese, më e mpret se çdo shpatë me 2 tehe. Ai u përgatit. E mpreu mirë shpatën, e bëri ai sa gjykoi se duhet ta bënte të gjatë. Për qëllimin e tij. Dhe lejoi Perëndin ta përdorte, dhe Perëndia e përdorti dhe kori fitore. Por kjo mori kohë për të, mori për kushtim.
kaloj kohë me atë shpatën e bëri gati. Ndoshta asnjëri se dinte se çfarë po bënte Ehudi. Edhe besoj se ishte më e mira për të që askush të mos e dinte se çfarë po bënte, çfarë po planifikonte. Nuk them që ne të mbajmë sekret shërbimin e ungjillit, por duhet atë kjo që ai mori kohë për të ju fokusuar ajo gjë. Edhe Zoti do që ne të jemi të tillë të përgatitur. Si është fjala që ne administrojmë? A është e plot? A është e mjaftueshme për nevojën që kanë njerëzit fjala që ne kemi në mendje në zemrën tonë, që t'u japim atyre fjalën që kanë nevojë, sipas gjendjes që kanë, sipas nevojës që kanë, edhe që të përmbushim atë që Zoti do që të bëjnë përmjet nesh në jetët e njerëzve. Kur jemi të mangët nuk e kemi fjalën, edhe se themi nuk i gjejmë dot fjalët ndonjëherë, s'më kujtohet ai vargu, ose nuk e di se çfarë thot Bibla për këtë gjë, ose mund të jemi me veten tonë duke i menduar këto gjëra. Kjo do të tregon që shpata jon nuk është e mpret. Nuk e zotrojmë mirë fjalën e Perëndis. Nuk e kemi gati një armë të përgatitur mirë. Jo se Perëndis i mungon, jo se fjalës së Perëndis i mungon aftësia e saj, por jemi ne që nuk e zotrojmë. Nuk e kemi si një shpatë të mprehur mirë. Ne Zoti na mëson shumë në fjalën e tij që duhet të meditojmë në fjalën e tij. Mendojmë thellë për të ditë natë. Sa më shumë që mendojmë se dim, aq më shumë kuptojmë që kemi nevojë për Zotin. Sepse s'dim asnjë se sa duhet të dim. Dishepu që në 3 vjet e gjysmë Jezusi e tha, ju nuk mund t'i mbani dot të gjitha gjërat që kanë. Nuk keni gati akoma. Keni shumë akoma për të rritur. Zoti do që të na përdori, le të mos kemi një copë dru në dorë, le të kemi një shpatë të mprehur me 2 tehe. E kjo kërkon kohë, kërkon sakrificë. Aty në intimitet me Zotin, me fjalën e tij, të luftojmë. Si një punëtor, thot Timoteu, pali, mundohu, dalësh i sprovuar. Ajo që ka fuqinë është fjala e Perëndis, por ne jemi administrator. Ne jemi administrator të fjalës së Perëndis, Perëndia na ka besuar atë. Si duhet jetë fjala? Fjala duhet jetë sipas nevojës. Sipas nevojës. Fjala juaj të jetë gjithnjë me hir, e ndrequr me krip, që të dini si duhet të përgjigjeni gjithë secilit. Nga do na vi kjo dituri. Ka fjala e Perëndis. Zoti na thot, kini në ju mendjen që ishte në Zotin Jezus Krisht. Ne duhet të nënshtrojmë mendimet tona fjalës së Perëndis, Zoti Jezus Krisht. Atëherë ne mund të përgjigjemi gjithë secilit në përulsinë dhe në autoritetin që Zoti na ka dhënë me anë të fjalës së tij. Po thot gjithnjë thot, do të jetë gjithmonë e ndrequr me hir thot. Me hir e ndrequr me krip. Duhet të jetë ashtu siç Zoti do që të na përdori ne. Ehudi kishte një shpatë të mprehur mirë në 2 tehe. Edhe ajo bëri mirë punën për cilin ishte krijuar. Një shërbëtor efektiv i ungjillit, ai lufton luftën e mirë. Ka disa detaje në historinë tonë. Së pari njëri që ishte një shpatë e shkurtër. Nga ana historike e kuptojmë se ishte shkurtër, sepse sa më fshehur ishte shpata në rroba e tij, aq më e vogël ishte mundësia që ta ndalonte dikush, të merrte armën, ndërkohë që ai shkonte në prezencën e mbretit. Por kjo na kujton ne afrimitetin që ne duhet kemi me njerëzit që ndajmë ungjillin. Ne duhet kemi me ta marrëdhënie. Të kemi një pikë të përbashkët ku ata të mund të ndjehen familjar dhe të mund të na dëgjojnë, të kenë vesh për të na dëgjuar. Zoti do që ne të jemi të tillë të ndjeshëm ndaj kulturës, ndaj rrethanave të jetës së njerëzve. Pali thotë jam bërë gjithçka me të gjithë. Ai ka shikon se si mund të ketë, edhe kur predikon ungjillin apostulli Paul, kur shikojmë në veprat, shikojmë që ai përdor pikat e përbashkëta. Diku fillon duke folur për një poet, apo diku në vend tjetër referohet ligjit, edhe kështu me radhë, që njerëzit të mund të gjejnë një pikë të përbashkët. Ai kishte një shpatë të shkurtër, Perëndia na kujton ne që duhet të kemi marrëdhënie me njerëzit. Edhe të jemi jo të huaj për ta, por të na njohin si njerëz të ulur, të perëndishëm, edhe të mund të ndajmë ungjillin me ta. Mesazhi është prej Zotit, edhe është efektiv, por Zoti do që të jemi ne gjithashtu lajmëtarë efektiv, ndërsa u çojmë atyre ungjillin. Ai
pati një shpatë të shkurtër, ne duhet kemi marrëdhënie me njerëzit që të mund të ndajmë Ungjillin. Ai gjithashtu i çoi dhurata mbretit. Tani normal populli kur mblidhte dhuratat e dërgoi Ehudin për t'ia çuar mbretit dhuratat, mbase se të bëri me gëzim të gjë, sepse ishte një sundues. Kuptojmë të gjë. Por kjo gjë po përgatiste kushtet, ambientin përpara se Ehudi të bënte veprën e gjykimit ndaj mbretit. Edhe na kujton se si ne duhet jemi ndaj njerëzve dhënës. Bëni të mirën të gjithë edhe Zoti, më së pari atyre që janë në familjen e besimit. Të mos lodhemi së bëri të mirën. Të fitojmë vesh për të na dëgjuar njerëzve sepse jemi treguar të mirë ndaj tyre. Ndërkohë që gjithë tjerë të shohin punën e tyre, ne kemi dalë pak nga rrjedha e jetës që kanë njerëzit. Edhe jemi sjellë ndryshe duke u bërë të mirë. Duke u falë një faj që mund të kenë treguar ndaj nesh pa i mbajtur inat, apo duke bërë diçka, duke i ndihmuar. Ai foli atit me nderim, edhe kjo i fitoi vëmendjen e mbretit. Sepse kur ai kthehet, ai largohet, e kur ai kthehet, mbreti ishte i gatshëm që të dëgjonte ata. I përzuri shërbëtorët dhe dëgjoi se çfarë kishte Ehudi për t'i thënë. Por e fitoi këtë gjë me qëndrimin, duke çuar dhuratat edhe duke u sjellë drejt me mbretin, duke nderuar mbretin. Ai gjithashtu i thot mbretit që kam një fjalë për të thënë ty veçmas. Dua të tregoj diçka veçmas, pa të quar të tjerët. Edhe është një kujtesë shumë mirë për ne që shumë herë duhet jemi të kujdesshëm që të ndihmojmë njerëzit që të jenë të vëmendshëm për ta dëgjuar Ungjillin. Në base ndonjëherë kur janë 3-4 shok, mund të ndërpresin një tjetrin, mund të ndërhyjnë njëri tjetrin. Atëherë të ndihmojmë ata që të jenë të fokusuar të dëgjojnë fjalën e Perëndisë në atë kohë që ne ndajmë fjalën e ata. Qëse duam të bëjmë të gjë ndërkohë që ata duke parë ndeshjen e futbollit, mbase s'funksionon. Por të gjejmë një kohë që është më përshtatshme, që ndihmon ata për të dëgjuar fjalën e Perëndisë. Ehudi krijoi kushtet e përshtatshme për të realizuar qëllimin e tij. E mori dhuratën, nuk shkoi atje si rebel, i foli mbretit, përgatiti shpatën, e të arriti qëllimin e vet. Ne jemi thirrur që të luftojmë një luftë të mirë. Edhe Zoti na krahason me vrapuesit. Zoti na krahason me luftëtarët. Zoti na krahason me peshkatarët. Peshkatarët nuk marrin shkopin, atë fillin, edhe hajt po shkojmë të peshkojmë. Ata që janë peshkatarë të mirë, i dinë disa gjëra më shumë se sa ai që nuk ka peshkuar ndonjëherë. Kohën e përshtatshme, ushqimin e përshtatshëm, kallamin e përshtatshëm, vendin e përshtatshëm, dinë se si ta bëjnë të gjë mirë, që të qëllojnë, pra të kapin peshk. Edhe ne duhet të jemi të kujdesshëm, të krijojmë rrethana, të krijojmë kushtet e përshtatshme. Me mendjen që Perëndia do ta bekojë këtë gjë. Perëndia e ngriti Ehudin e bëri çlirimtar. Ai ishte thjesht një Ehud me ngjarash. Perëndia e bën që të ketë fryt. Ne jemi thjesht duke vënë veten tonë në dispozicion të Perëndisë, po e bëjmë të gjë me qëllim, të fokusuar dhe duke bërë kujdes që të krijojmë kushtet e përshtatshme. Vrapuesit luftojnë sipas rregullave. Vrapojnë sipas rregullave, luftëtarët luftojnë sipas disiplinës, rregullave që kërkon ushtria. Le të jemi të tillë që të luftojmë luftën e mirë. Ta bëjmë me vetdije kur të shkojmë ndaj Ungjillin dhe të sigurohemi që vërtet nuk kemi shkak skandali, por kemi bërë çdo gjë mirë dhe njerëzit kanë vesh për të na dëgjuar. Një ungjilltar efektiv është ai që shkon deri në fund të luftës, e lufton deri në fund luftën. Ehudi, mbasi e vrau mbretin, nuk u mjaftua me kaq. Ai shkoi, triti popullin e Izraelit dhe gjithë së bashku shkuan dhe i vranë gjithë armiqtë e Moabitit. 80 vjet mbas kësaj ata ishin në paqe. Është një arritje shumë e madhe. Edhe ai nuk u kufizua vetëm me vrasjen e mbretit. Na kujton që Zoti ka një artë të madhe për të kohë. Zoti ka shumë njerëz të humbur. Nuk duhet të jemi me vizion të ngushtë, por të dajmë sa më shumë njerëz, të lutemi për sa më shumë njerëz dhe të shikojmë larg që Zoti të na përdorë larg. Njëri që mban kokën poshtë dhe shikon vetëm poshtë, nuk ka për të shkuar në majtë të madhit. Zoti do që ne të kërkojmë shumë prej Zotit, sepse ai na ka thirrur që të na përdorë shumë.
Jezusi para se të merrej lart në qiell i thotë dishepujve, thotë ju thotë do të jeni dëshmimtarët e mi në Jeruzalem, në Jude, Samari, në gjithë botën. Në gjithë botën. Të njëjtën gjë ai pret nga ne. Zoti do që ne të përfshihemi në shërbim, të lutemi për të humburit, kudo që janë. Qose unë jam në Pakistan, ka të krishterë që po shërbejnë në Pakistan. Edhe mund të bëjmë pjesë e shërbimit me anë të lutjes, me anë të dhënjes. Ehudi ishte i tij. Ajo sigurua që arritën fitore. Dhe gjatë gjithë jetës së tij kishte paqe. Perëndia do që ne të na përdori shumë. Le të kemi dëshira të mëdha për Perëndin dhe ai do të na përdori shumë. Kur kemi dëshira të vogla, atëherë do bëjmë plane të vogla, do arrijmë pak gjëra. Po kur shikojmë larg që Zoti na përdori larg, atëherë Zoti na përdor. Ai gjen kënaqësi kur gjen një vegël të gatshme, që i dorëzohet atij plotësisht. Deri tani thot Jezusi thot dishepujve, ju nuk kërkuat asgjë në emrin tim. Kërkoni dhe do të merrni që gëzimi juaj të jetë i plot. Zoti do që të lutemi për shpirtat e njerëzve. Lutemi për ata që janë afër dhe ata që janë larg. Te gjyqtar kapitulli i parë është vajza e Kalebit. Ajo martohet me Othnielin që është gjykatësi i parë. Edhe çfarë thot Bibla për të? Ajo thot u përgjigj, thot më bën një dhuratë meqense ti më dhe toka në Negev, më jep edhe disa burime ujore. Atëherë ai u dhuroi burimet e sipërme dhe ato të poshtme. Ajo kishte marrë toka nga babai, po i kërkoi gjëra të tjera babait. Dua dhe këto i tha, më jep dhe këtë. Edhe babai i dha. Perëndia do që ne t'i kërkojmë atij. Që një tjetër person më shumë të fitohet me anë të Ungjillit, edhe një tjetër, edhe më shumë, edhe më larg. Le të jemi pjesëmarrës me anë të lutjes, me anë të dhënies për misionet. E të lutemi si Zoti na përdori, qoftë me ata që kemi në rrethin familjar, po edhe njerëz të tjerë që janë mbase jashtë rrethit tonë, që i njohim aktualisht. Le të kërkojmë Zotit. Ai do të na japë. Le ta luftojmë luftën e mirë. Po se parto ta luftova luftën e mirë, thotë e përfundova vrapimin. Le të shkojmë deri në fund. Që Zoti të arrijë të gjitha ata që do të arrijnë nëpërmjet nesh. Perëndia do të shlironte Izraelin nga Moabi. Qëllimi nuk ishte në vetvete mbreti i Moabit. Ishte të shirojë Izraelin nga Moabi dhe e ngriti Ehudin për këtë gjë. Dhe ai e përmbushi qëllimin. Perëndia do që të na çojë në larg, do që të arrijë njerëzit për Krishtin me anë të Ungjillit. Le të lejojmë Perëndit na përdorit na çojë të përmbushim shërbesën tonë. Në vargjet 17-20 ne shikojmë dy specifika për Ehudin. Së pari shikojmë që ai ishte njëri i trash. Ishte njëri i shëndosh. Ishte mbi pesh. Shikojmë gjithashtu që ai kishte ndërtuar edhe një vend të freskët lart për veten e vet. Ndaj edhe ushtarët nuk donin ta bezdisin atë, thotë ai do jetë atje në dhomën e vet, nuk po e bezdisin kur dera ishte mbyllur. Pra ai kujdesej për veten e tij. Edhe janë dy gjëra që dua të theksoj, duke pasur parasysh to që na thot fjalë Perëndis. Që ata që janë të humbur janë në një rreth vicioz, në kontrollin e mëkatit, në skllavërinë e mëkatit, në pushtetin e errësirit. Janë në lakun e djallit. Një kafshë që është kapur në një lak, sidomos nëse është një lak me fill, me një litar, ka një rrezë që vepron një gjysmë metri apo 1 metër dhe vin vërdall aty dhe nuk shkon dot më tutje, nuk e lë laku që ka kapur. Edhe kështu janë njerëzit. Egloni ishte rrumullakt ashtu siç ishte jeta e tij që vërtitej rrotull mëkatit. Rrotull vetë kënaqësisë vetes së tij. Edhe emri i tij është pak i ngjashëm me këtë gjë. Si viç. Përdorim ndonjëherë në këtë lloj gjitare për të krahasuar njerëzit. Ai ishte i rrumullakët. Edhe çfarë mendonte gjithë kohën, si të kënaqte barkun e tij, siç thotë fjala e Perëndis, Perëndia e tyre është barku i tyre. Njeriu është në skllavërinë e mëkatit. Të kënaqë lakmit e mishit. Efesianët, kapitulli 4. Këtë pra po dëshmojnë në Zotin, të mos esni mos si po ecin ende jo hebrejt.
në kocinë e mendjes së tyre të errësuar në mendje, të shkëputur nga jeta e Perëndis, për shkak të padijes që është në ta dhe ngurtësimit të zemrës së tyre, ata duke u bërë të pandjeshëm e dhanë veten në shturje, duke kryer çdo papastërti me lakmi të pangopur. Njeriu kërkon të kënaqë veten e vet, edhe vjen vërdall dhe asnjëherë nuk ngopet. Asnjëherë nuk ngopet, ashtu siç trupi dëshiron gjithmonë, edhe shpirti njeriu për asnjëherë nuk kënaqet me gjërat e kësaj bote. Dhe është gjithkohon duke i dhënë mbas mëkatit. Duke kryer çdo papastërti, thot apostulli Paul te Efesianët, me një lakmi që nuk ngopet asnjëherë. Kjo është gjendja e pashpëtuarit. Ata kanë nevojë për të shliruar në kjo gjë. Jezusi thotë do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Kur ne takojmë Jezusin, ne mbushemi plot dhe nuk kemi më të fokusuar te vetja jonë, se kjo është gjëja e dytë që shikojmë për Eklonin. Ai ishte ndar nga Perëndia dhe i fokusuar te vetja e tij. Kishte bërë një vend për veten e tij, për veten time. Keni parë reklamat këto vitet e fundit janë bërë shumë agresiv. Bëj vetes një dhuratë. Hajde merr kredi në bank. Vetja është kaq shumë e fokusuar, njerëzit vetëm duan të kënaqen veten e tyre. Edhe Gloni e dinte mirë çfarë dëshironte zemra, donte një vend të freskët, mos ta bezdisje njëri aty. Nuk e di çfarë gazete lexonte ai aty, por ai këtë gjë kërkonte. Kjo na kujton qëndrimin që ka njeriu. Ai do që të jetë larg Perëndis. Njeriu që është do që të jetë larg Perëndis, i fokusuar tek vetja e tij. Interesante, shikojmë 2 herë te Zanafilla 11. Dhe thanë, thot, eja të ndërtojmë për vete një qytet dhe një kull maja së cilës të arrijë deri në qiell dhe t'i bëjmë një emër vetes që të mos shpërndahemi mbi faqen e tërë dheut. Perëndia i dha tokën njeriu. Njeriu ran mëkat, Perëndia e gjykoi në kohën e Noeut dhe jo shumë larg nga kapitulli 6 që Perëndia shikon botën që ishte mbushur me mëkat. Kapitulli 11, çfarë bën njeriu prapë? Është i fokusuar te vetja e tij, të ndërtojmë një vend për veten tonë, të japim një emër vetes tonë. Njeriu është i fokusuar te vetja dhe e nxjerr jashtë Perëndin. Ka vënë veten e vet në front. Por kjo e mban atë në një rreth skllavërie që nuk del dot. Psalmi 10, Bibla thot, i pabesi me arrogancën e fytyrës së tij, nuk e kërkon Zotin. Tërë mendimet e tij janë Perëndia, nuk ekziston. Ai është në front. Ai kërkon të kënaqë veten e tij, Perëndia nuk ekziston për të. Kjo është gjendja e njeriu, është larg Perëndis, i ndar nga Perëndia. Por Perëndia do që të na mbushë. Edhe kjo nuk ndodh verse në Zotin Jezus Krisht. Kolosianët kapitulli 2, pas kemi këtu. Vargu 10 thot, dhe ju thot jeni të mbushur në të, i cili është kreu e çdo principate e pushteti. Në Krishtin jemi të mbushur me Perëndin. Nuk kemi nevojë të shqetësohemi, të fokusohemi te vetja jonë. Pse? Perëndia ka bërë gjithçka për ne. Edhe na thërret që t'i mbajmë syt tani tek Jezusi, të shohim atë, të mbushemi me gëzim ndërsa shohim lavdinë e tij. Edhe ai na drejton tek të korat. Kur shohim Jezusin, ai na drejton tek të korat. Ai na drejton tek njerëzit e humbur që kanë nevojë për të. Ajo është puna që kemi, edhe aty Zoti na drejton vëmendjen tonë. Kjo është gjendja e të humburit, të pashpëtuarit. Ata janë në slavërinë e mëkatit, ata janë të ndarë nga Perëndia. Nuk e njohin Perëndin. Por Zoti ka një fjalë. Edhe ai nuk na lë pa fjalë atë Zotit. Në kohën e vet, fjala spriti dhe u bë mish. Ne sot ditëm lavdinë e tij, thot apostulli që. Perëndia na dha fjalën e tij. Nuk ka gjë më të bukur sa Perëndia jep dritë. Edhe ndriçon atë që është në skllavërinë e mëkatit. Edhe i tregon për planin e përjetësisë që ka krijuesi. Në historinë tonë shikojmë që ndërsa ai ishte i fokusuar në veten e vet aty në vendin që po pushonte, Ehudi ngjitet e thot kam një fjalë për të thënë nga ana e Zotit. E dua të shikojmë dy aspekte të kësaj
këtij momenti këtu se si mund ta zbatojmë. Së pari një herë për ata që janë pa shpëtuar, pastaj për ne që jemi besimtar, për të humurit. Zoti kishte një fjalë për të, dhe ajo fjalë ishte ajo shpata që ju drejtua atij. Nga ana historike ishte për të gjykuar atë. Por ne dimë që Zoti ka një fjalë për shpëtim për njerëzit sot. Që të njohin Perëndin, që na shfaqur me anë të Jezusit. Ta njohin me anë të Ungjillit, duke përulur, duke pranuar Ungjillin, duke u penduar për mëkatet, duke pranuar që Perëndia nuk na la, por erdhi në këtë botë si njeri. Duke u vesh me një trup njerëzor që të vuante dënimin e mëkatit ton në kryq. Edhe nëse pranojnë atë, ata mund të jetojnë. Kjo është fjala që Zoti ka. Është një fjalë paqe, është një fjalë pajtimi për të na dhënë shërim. Por shikojmë nga historia jonë që shpata depërton thellë. Edhe kjo është puna e fjalës së Perëndis. Të depërtojë në mendimet e njeriu, në zemrën e njeriu. Edhe t'i zbuloj atij se kush është njeriu përpara Zotit të lavdis, përpara planit të Perëndis, që është i humbur, është një kotësi, edhe ka nevojë për Zotin. Hebrejnë kapitulli 4 na thotë që fjala e Perëndis është më e mprerë se çdo shpatë me dy teje dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, të nyjeve dhe të palcave, dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Nuk ka asnjë krijesë që është e padukshme para tij, por gjithçka është lakuriq dhe e zbuluar para syve të atij, të cilët ne duhet t'i japim llogari. Fjala e Perëndis na ndriçon. Fjala e Perëndis e ndriçon të pashpëtuarin, që ai ka nevojë për Perëndin. Personalisht nuk e kuptoja këtë çë. E dija që kisha gjërat që nuk shkonin jetën time, por asnjë nuk e kisha parë në prizmin që jam mëkatar përpara Perëndis, jam i rënë nga pozita që Zoti do që të jem. Edhe kur ndamun gjilli me mua, kjo është ajo dritë që më thotë Pali te Korintës. Perëndia që tha u bëf dritë është ai që shkëlqeu në zemrën tonë. Ashtu siç depërtoi shpata në trupin e eglonit, ashtu fjala e Perëndis depërton në zemrën e njerit. Edhe i jep dritë atij. Mirërisht, shumë janë ata që do ta refuzojnë fjalën e Perëndis, Ungjillin. Edhe vetë kur Zoti foli me ta, shumë ishin ata që refuzuan. Pjesa jonë është ta bëjmë të gjë, ta çojmë fjalën, ta hedhim dritën që të shkëlqejë në zemrat e tyre. Dhe pastaj është zgjedhja e njerëzve çfarë do bëjnë me fjalën e Zotit Jezus Krisht. Ajo fjalë nëse e pranojnë, i pastron. Ju tashmë jeni të pastër, thotë Jezusi, për shkak të fjalës që ju kuptova. Ajo fjalë i ndryshon ata, na bën një krijesë të re. Ne jemi një krijesë e re në Zotin Jezus Krisht, të rilindur me anë të fjalës së Perëndis. Ligji i Zotit është i përsosur, ai e përtërin shpirtin, dëshmia e Zotit është e vërtetë dhe e bën të ditur njeriu e thjesht. Na ndryshon plotësisht. Pjesa jonë është ta çojmë shpatën. Ta çojmë fjalën e Perëndis, edhe Zoti të marrë lavdi nga shërbimi ynë. Mëkati është si një rrobe e ndotur. Ajo që doli nga trupi i Ehudit ishin papastërtitë e barkut të njeriu. Ushqimi i tij konsumuar, gjëra që nuk janë shumë të këndshme. Kështu është zemra e njeriu. Jezusi thotë nga zemra e njeriu dalin papastërtitë. Fjala e Perëndis na pastron. Kur njeriu pranon fjalën e Perëndis, ai pastrohet. Edhe ai që meriton të ferrin, edhe ai që meriton një dënim kaq serioz sa që Jezusi duhet vite në kryq për të, tani është i pastër, është i larë, shenjtëruar me gjakun e Jezusit, që t'i japi lavdi Perëndis. Por Zoti ka një fjalë edhe për ne. Shumë herë ne kemi papastërti në zemër. Zoti do që të na flasim me fjalën e tij. Do shta na ka fol, ndërsa kemi lexuar Biblën, por e kemi mbyllur dhe kemi harruar. Kemi vrapuar të bëjmë gjëra larg Zotit. Do shta na ka folur me anë të një besimtar, një vllai, një motër. Do shta na ka folur ndërsa vim në kish. E di çfarë? Zoti nuk do që të mbajmë papastërti në zemrën tonë. Ai do që fjala e tij të na pastrojë. Ta pranojmë atë, të mos e ngurtësojmë zemrën. Që të jemi të lirë. Të jemi të lirë. Qëllimi, pse Zoti na jep fjalën e tij, është që ne të përjetojmë paqen, gëzimin, plotësinë që ai ka për ne. Edhe kjo ndodh vetëm kur fjala e Perëndis gjen një tokë të butë që t'japi fryt.
Qëllimi i fjalës Perëndisë është për shkak të dashurisë së tij. Pali thot Timoteut që qëllimi i urdhërimit është dashuria. Dhe shumë herë ne na dhëm kur na flet fjalë Perëndisë. Është si një qortim që vjen prej prindit. Edhe Jezusi na thot të njëjtën gjë te Zbulesa kapitulli 3. Unë ata që dua i qortoj. Pendo. Letë mos kemi zemër të ngurtë. Por ta lejojmë Zotin që të na pastrojë, e të na kthejë në rrugën e tij. Më mirë të kemi frytin e ecjes në rrugën e Zotit sesa frytin e ecjes në mëkat. Izraeli eci në mëkat, u martua me idhujt. Edhe tiq. Pas disa brezash që shkuan në Babiloni, një pakicë u konsumuan. Në mëshirat e tij Perëndia shumë herë i shpengoi ata, shumë herë u dha një shlirimtar. Shumë herë Zoti na ka dhënë mundësinë le të ndalojmë tani të kthehemi tek Ai. Nëse na drejton në diçka me anë të fjalës së tij, le ta dorëzojmë atë. Ta pastrojmë zemrën tonë, ta pastrojmë me anë të fjalës së tij, edhe të na përdori. Nuk e di si e gjetët veten tuaj sot në krahasim me Ehudin në lidhje me këto cilësi që ka një shërbëtor efektiv. Ka të bëjë me dorëzimin e Perëndia, ka të bëjë me përgatitjen në fjalën e tij, ka të bëjë me të qenit i fokusuar, i qëllimshëm, duke u fokusuar që Zoti na përdori në shërbim ndaj njerëzve. Ka të bëjë me të qenit besnik. Edhe Zoti do të bëjë planin e tij nëpërmjet jetëve tona. Le të ulim kokën. Këtë si Zoti na ka folur, por mua kishte mjaft gjëra. Zoti më kujtoi nga fjala e tij. Shpresoj që të ketë diçka për ju që vërtet të mbani fort tek Zoti dhe të ecim në shërbimin që Zoti na ka dhënë. Edhe nëse është dikush që ka një pyetje në lidhje me marrëdhënien me Perëndinë dhe nuk e di që do të jetë me Zotin, me siguri, kur të lëmë këtë jetë, mos u largoni. Na pyesni, duam të shpjegojmë nga fjala e Perëndisë se si mund të merrni dhuratën e jetës së përjetshme, si mund të bëni paqe me Perëndinë, me anë të besimit në Zotin Jezus Krisht. Se vetëm atë Perëndia na ka dhënë si shpëtimtar, nuk ka asnjë tjetër. Ai është ai që dha jetën e tij, gjakun e tij për ne, i drejti për të padrejtët. Ati dashur, faleminderit Zot për privilegjin që na ka dhënë Zot. Të thërritemi me emrin tënd Zot. Të kemi shërbimin e paqëtimit të Zot. Na ka dhënë kaq shumë mundësi Zot. Na ka pajisur kaq shumë Zot. O Zot, qofshim ne të zellshëm Zot. Plotësisht të dhënë pas lavdisë tënde Zot. Që të shohim atë të vendosur mbi çdo njerëz. Që të gjithë të njohin dashurinë tënde, faljen tënde Zot. Lirinë tënde o Zot që është në marrëdhënien e dashurisë. Faleminderit Zot që na deshe i parë Perëndi. Lutemi të lartësojmë në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Këtë të premte është e premtja e parë e muajit. Bukoj që nuk kemi mbledhur të premteve. Le të lidhemi së bashku, të kalojmë kohën në lutje në orën 5:30. E ndërkohë vërtet le të mbajmë lutje njëri tjetrin në të kohë të vështirë edhe që Zoti na përdori në rrethana të tilla. Kohët e vështira janë kohët e mundësive dhe Zoti do që të na përdori me njerëzit. Zoti ju bekoj.